Edhe më herët ambasadori amerikan i akredituar në vendin tonë, zoti Alexander Ervizu, ka kërkuar një punë komode nga ana e administratës Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, larg ndikimeve politike, shqetësimin se politika dhe ndikimi i saj mund të sillin probleme në ndërtimin e infrastrukturës zgjedhore, jo mbetet shqetësim për gjithë shqiptarët që në 23 qershor do të hedhin votën e tyre. Po ku ka ngecur puna në këtë komision? Pse ka shumë tensione? Çfarë mendojnë përfaqësuesit e forcave politike që në fund të ditës jenë ata që kanë prodhuar edhe përfaqësimin e një komision që vepron si pas një kodi elektoral të miratuar me konsensus të plot bipartizan. Të ftuar në studio për të kuptuar më shumë, kam ekspertin e Partisë Demokratike për këtë çështje, por edhe drejtorin e kabinetit, kryeministrin, zotin Uerd Bylykbashi. Mirëmbrëma, zotin Bylykbashi. Faleminderit që pranuat ftesën. Natyrisht që ne kemi dëgjuar përgjatë këtyre ditëve pretendimet e palëve lidhur me faktin se ku ngec puna e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Po nis njëherë kështu parim pa hyrë çështjesën thelb. Është një deja vu që përsëritet në mënyrë të rregullt sa herë që përgatitemi për zgjedhje. Nuk zëmënd asnjë kod elektoral i miratuar me konsensus dhe asnjë avancim në mentalitet nuk e përmirëson dot klimën para zgjedhore. Ka ndryshim të madh. Kodi i ri zgjedhor i përmirësuar, bazuar mbi kod që veto dire konsideron të një arritje, jep mundësinë për të bërë përgatitje para zgjedhore jo vetëm të mira, por dhe komode. Nuk i lihet vënd shumë interpretimit, si që ka qenë dikur në vitet 2000, 2001, 2003, rregullat janë të mirë përcaktuar në kod të detajuara. Për edhe administrata Komisionit Qendror të Zgjedhjeve e ka të lehtë, jo vetëm bazuar në eksperiencën e saj, po dhe në rregullat e qarta, se çdo duhet bëj në brenda cilave afate. Sigurisht, Komisioni Qendror të Zgjedhjeve e mvesh të gjithën me vendimarrjen e tij. Por, për fatë mirë, pak vënd mbetet për diskrecionin dhe interpretimin e antarve në mënyrë të veçantë apo të gjithë në formë kolegjale. Kështu që detyra e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve është të ecë, të progresoj shpejt me një kalendar veprimesh që ka miratuar ndërkohë, akte për të miratuar, shumica e me shumicën e thjeshtë, shumica e këtyre akteve, disa janë me shumicë cilësuar për shkak ndryshimesh që kanë ndodhur në kodin zgjedhor. Por un vet jam nuk do thoja i shqetësuar për punën e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Deri më tani në Mosgaboj janë rreth 30 akte që ka miratuar Komisioni Qendror të Zgjedhjeve brenda kalendarit që ka. Shumica dërmuese të tyre janë të miratuara me votat e gjithë anëtarëve të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, janë vetëm 2 akte vërtet të rëndësishëm, por që janë bllokuar nga minoranca bllokuese në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve e motivuar politikisht. Dhe të tjera, domthonë kanë pas një ose dy që kanë pas probleme të tjera, po përsëri me shumicë goxhat të madhe në komision. Ju e cilësoni minorancë bllokuese në fakt, ndërkohë që nga ana tjetër konsiderohet një paftësi e Partisë Demokratike apo përfaqësuesve të saj në komision për të dhënë konsensus kur vetë ligji kërkon një shumicë cilësuar për shumë çështje. Ne duhet të kuptohemi qartë. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve është një trup kolegjale e përbërë nga 7 profesionistë të propozuar nga partitë politike. Dhe këta të 7 në mënyrë individuale kanë bërë betim për para parlamentit, me i betim të shkruar në ligjë që kanë për detyra e tyre është të zbatojnë ligjin jashtë ndikimit politik. Për i dhoj këta nuk janë përfaqësues të partive. Për fatë keq, antarët e partisë e propozuar nga Partia Socialiste, për fatë keq, cilën si përfaqësues të Partisë Socialiste, ndërkohë që me ligj Partia Socialiste e ka përfaqësuesin aty. Jo çdo madje arrin deri në atë pikë sa kemi deklarata që bëjnë vetë antarët e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe nuk kanë nevojë të bëjë përfaqësuesi i Partisë Socialiste. Kjo është diçka gati e pa precedent, nuk ka ndodhur më përpara diçka e tillë. Duhet ta ruaj çdo antar i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve duhet të ruajë një pozicion, një format i cili jo vetëm të rrezatoj profesionalizëm, por edhe besim për opinionin publik. Gjithsesi, nuk është çështje individësh, kemi një komision që në tërësinë e tij funksionon, merr vendime dhe ecën përpara. Jemi përpara momentesh ku të rëndësishme që janë një test për antarët individual, por dhe për forcat politike ku vendime që kërkojnë shumicë cilësuar për shkak se kërkohet gjithë përfshirje, përdoren si momente kompromisi politik. Le ta themi qartë. Kompromisi politik ishte deri në fazën kur miratua kodi zgjedhor. Kur hartoi dhe kur miratua, tashmë është një çështje e zbatimit ligjit
dhe përsa ko ligi është shumë i qartë, të 7 votat duhet jenë garantuara. Ligi është i qartë, po lezohet diametralisht kundër. Jo, unë nuk besoj se përsa ka... Përsa ko që konsiderohen vendime antikushtetuese dhe antiligjore, ato që ka marë Komisioni Qendrori Zgjedhjeve, kjo të rgonë që palet janë në istikame krejt? Ne e fe sot jemi për para qëndrimi është blokuse nga 2 ose 3 antarë të Komisionit Qendrorë të Zgjedhjeve. Flasim më konkretisht, zotë Pelubeshit? Në rastin e në 2 vendimeve, një për mandatet, për ri logaritjen e mandateve të deputetëve dhe atë për miratimin e zonave të administrimit zgjedhor. Dy raste ku, në të dy rastet, Komisioni Qendrorë të Zgjedhjeve ishte për para kritere shumë të qarta ose procedura shumë të qarta të përcaktuara nga ligji. Pas një kujvok, të thjeshta, të qarta, të përcaktuara mirë instancat që kanë çfarë kompetence dhe brenda të cilat afateve duhet merrin vendime. Në këtë raste, edhe pse ishin për llogaritje matematikore, siç është rasti i mandateve, antarët e propozuar nga Partia Socialiste vendosën bllokimin pa asnjë motivim, qoftë përsa i përket llogaritjeve, bazës dhënave apo të drejtës bazore. Dyshime lidhur me lëndën e parë mbi cilën të ndërtohej kjo ndarje mandatesh. Në fakt ky dyshim ishte i informacionit që kërkuan nga Ministria e Brendshme, ky ishte lëvizje e mandateve deputetëve në zona ku penalizohej Partia Socialiste dhe favorizohej. Ky ishte një dyshim i ngritur nga profesorët e Partisë Socialiste. Antarët e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve në fakt nuk vinin në dyshim këtë, po vetëm transmetuan dyshimin e antarit e profesorëve të Partisë Socialiste. Kjo është një gjë që nuk i nderon ata dy. Me atë që kanë bërë dy antarët e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, në fakt nuk kanë bërë gjë tjetër në të dy rastet, edhe në ato të zonave të administrimit zgjedhor, kanë bërë asgjë më pak se sa një sulm të hapur, arrogant ndaj kushtetutës së kohës zgjedhore. Dhe kjo është e pafalshme për ta. Është në gjykimin tim, është një shkelje e betimit që ata kanë bërë. Unë shpresoj që kjo nuk do të ndodhë më. Nuk ka të drejtë antari i komisionit që mbi bazën e një dyshimi të kërkoj informacion? Informacion, ata kanë kërkuar informacion dhe kanë marrë një përgjigje nga Ministria e Brendshme. Ministria e Brendshme është organi vetëm që ka kompetencën me ligjë që të administroj bazën e dhënave të gjendjes civile. Sigurisht kjo një kompetencë ndarë me njësitë e qeverisë vendore, pushtetit vendore, ku gjysma, po themi për të në shkurt, janë Partitë Socialiste. Përjedhoi, janë të dhëna të certifikuara një sistem që tashmë nderon Shqipërinë në nivel botëror. Është e një sistem që ka prodhuar kartë e identitetit, pasaportet biometrike dhe që në ka hapur dyert në përtuar në zonën Schengen. Të dhëna mjaft precize të administruara jo nga drejtoria e përgjithshme e gjendjes civile, po të administruara nga zyrat individuale të gjendjes civile të kontrolluara nga kryetarët e bashkive dhe komunave, demokrat apo socialist nuk ka rëndësi, mbi bazë informacioni individual të shtetasve dhe mbi bazën e kërkimit të shtetasit individualisht. Për e dhoj, drejtoria përgjithshme e gjendjes civile... Por me një dyshim të pajustifikuar të numrit të zgjedhur, që u bë dhe pjesë batutash folklorike. Ky është, mua nuk më interesojnë batutat në këtë aspekt. Gjithsekush në këtë vend është i lirë të lëviz dhe të shkojë kudo. Gjithashtu është totalisht në jashtë vullnetit të kujdo numri i pra rritje për shkak të lindjeve apo vdekjeve apo të martesave që janë procedura të thjeshta të ligjit. Dhe askush nuk vën dyshim këtë pjesë. Jo vetëm ka dhe një po të vini re ka dhe një asimetri në qendrim. U turrën antarët socialistë dhe profesorësit e Partisë Socialiste në KQZ kundër të dhënave për ndarjen e mandateve, ndërkohë që të njëjta të dhëna, e njëjta bazë, prodhoi të dhënat për zonat administrimit zgjedhor. Për ndarjen e zonës së administrimit zgjedhor. Është e njëjta bazë. Këto të dhëna nuk u kontestuan. Pra, ishte një objektiv politik për të goditur një produkt absolutisht ligjshëm, për një arsye të thjeshtë. Partia Socialiste nuk i interesonte zbatimi i ligjit në atë rast. Zbatimi i ligjit nuk prodhonte gjë tjetër përveç atë propozim që u bë nga administrata e KQZ-s, ku mandatet do të lëviznin një nga qarku i Korçës në drejtim Tiranës dhe një nga qarku i Beratit në drejtim Durrësit. Se ç'ndodh në një harg kohor prej mas 4 apo 10 vjetësh, askush nuk e di. Po neve nuk jemi në gjendje të themi pse shtetasit lëvizin ose pse popullësia paksohet apo shtohet diku. Po nëse kemi një dyshim të arsyetuar në lidhje me këtë çështje, çfarë thot ligji? Pra, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve duhet të veprojë i ftohtë duke anashkaluar çfarë lloj dyshimi që kanë. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, po, përgjigje është në ligj. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve zbaton vetëm procedurat që parashikon Kodi Zgjedhor. Kodi Zgjedhor parashikon tre instanca që është Ministria e Brendshme, që jep të dhënat, është Komisioni Qendror i Zgjedhjeve që nuk bën asgjë më shumë, asgjë më pak, sesa vetëm për llogaritje, dhe është kuvendi që ka kompetencën. Në fakt, kompetenca e vërtet substanciale është e kuvendit Shqipërisë.
Këtu do të ndalim vetëm një moment do të bëhet. Nuk është për asnjë moment e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Pra, këtu do të ndalim sepse dua ta analizojmë këtë pjesë, por unë do t'ju propozoja dhe ju ka patur një takim zoti Gjiknuri me përfaqësues komunitetit ndërkombëtar pikërisht për të shprehur shqetësimin e tij për mënyrën e ndarjes së mandateve dhe procedurën e ndjekur nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Madje ka shkuar deri aty duke cilësuar antikushtetuese dhe zgjedhjen rrezik. E ndjekim për të pritur argumentat nga zoti Bylumbashi. Nuk mund të shkohet në garë elektorale me mandate që nuk përfaqësojnë barazinë e përfaqësimit, pra do të thotë që të jenë proporcion me shtetasit kudo që ndodh. Dhe kjo është një çështje që meriton vëmendje dhe nuk mund ta anashkalohet Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dhe as kuvendi të mund të përdorë precedent vitit 2009 ose mandatet vitit 2009 për t'i përdorë për mandatet e reja për zgjedhjet e vitit 2013. Është një çështje që është shumë e rrezikshme, do të jetë një goditje kushtetutës, do të jetë një ilegalitet që në fillim i zgjedhjeve, gjë që do t'i vënë diskutim zgjedhjet nga kushdo. Çështja e mandateve është quar në mënyrë të paligjshme, një drejtuese teknike e institucionit ka marrë përsipër të interpretojë vendimet KQZ-s, të cilat dhe vendimet cilat nuk janë fuqi, siç është vendimi i vitit 2009. Pra, po provohet edhe një herë që administrata e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve është totalisht e politizuar dhe kam përshtypjen që për këtë kanë folur dhe ambasadorët e huaj, të cilët kanë përmendur politizimin e KQZ-s. Përdorimi politik i administratës në favor vetëm një partie. Ata janë të interesuar për të marrë vesh në lidhje me situatën. Ne kemi dhënë shpjegimet tona dhe patjetër që kanë mënyrat e tyre të komunikimit, njoftimin e zyrtarëve në vendet e tyre dhe patjetër që do të kenë dhe reagimet e tyre në momentin e duhur. Çështjen Partia Socialiste ka kaluar përtej instancave kombëtare duke kërkuar ndihmë tek ndërkombëtarët. Zoti Bylumbashi, pse Komisioni Qendror i Zgjedhjeve i drejtohet parlamentit jo me një vendim, por me një njoftim të firmosur nga sekretaria e përgjithshme, kur duhet ishte atribut sipas Partisë Socialiste e kryetare së Komisionit Qendror të Zgjedhjeve? Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka bërë vetëm detyrë. Pra, pasi ka marrë të dhënat dhe ka bërë për llogaritjet, detyrimi e kishte t'i bënte brenda 15 ditësh dhe më njëherë të njoftonte kuvendin. E ka kryer këtë detyrë, por antarët e propozuar nga Partia Socialiste bllokuan Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Ky është thunim i kushtetutës dhe kodit zgjedhor. Bllokimi nuk është as koncept juridik, as veprim juridik. E përjedhoi, domethënë është nuk është gjë tjetër vetë se shkelje e kushtetutës dhe kodit zgjedhor. Shumica e cilësuar është, si që thash më përpara, është për gjithë përfshirje. Në fakt, kur bëhen për logaritje matematikore, askush nuk mund vërë në dyshim nëse një dhe një bëjnë dy. Një dhe një bëjnë dy. Mbyllet. Por, Edi Rama e instrukton në antarët që ka quar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, që thonë dhe që bëjnë tre. Dhe kjo është e papranueshme. Në qoftë se të dhënat tregojnë që mandatet lëvizin nga një qark në një tjetër mbi bazë një formule të mirë përcaktuar në kod, jo në dorën e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, është ashtu dhe mbyllet në atë pikë. Por kjo nuk është gjë tjetër vetë se kompetenca e KQZ-s është vetëm një përllogaritje. Asgjë më shumë, asgjë më pak. Kompetencën e ka kuvendi. Ai është sovran në këtë çështje. Por në fakt Komisioni Qendror kishte kohë deri në datën 7 mars, nuk i dha rrugë. Kjo është gënjeshtra e madhe që zoti Gjiknuri të tjerët ose zoti Biban në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve i thon opinionit publik. Ligji e thot qartë. Ai është afati për kuvendin për të bërë ndarjen e mandateve. Po të lexohet qartë, po të lexohet me kujdes ligji, është shumë i thjeshtë, gjuhë drejt për drejt. Ndarja e mandateve kryhet jo më vonë se 6 muaj nga fundi i mandatit kuvendit. Dhe pak më lart thot, ndarjen e mandateve bën kuvendi. Kurse Komisioni Qendror i Zgjedhjeve bën vetëm për llogaritjen dhe propozon kuvendit. Në 21 thot i propozon kuvendit ndarjen e mandateve. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve e ka bërë për llogaritjen, nuk e ka miratuar. Sepse pra, nuk ka arritur shumicën e cilësuar, por ka nxjerr një akt. Pra ka një vendim të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, i cili nuk ka marrë votat, por në fakt praktikisht duke mos marrë votat ka rrëzuar propozimin që është bërë nga administrata e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. E përjedhoi, KQZ-ja e ka përmbyllur brenda fatit 15 ditor detyrën që i jep te kodi. E kanë përmbyllur pa sukses, por me një vendim. Këtë i tha dhe kolegji zgjedhor Partisë Socialiste në çështjen e zonave të administrimit zgjedhor. Tani Partia Socialiste ka një koncept brezhnevian për çështjet, qoftë kur negocion, qoftë kur diskutojnë çështje të tilla. Çdo gjë që është në favor të saj është e mirë, çdo gjë që nuk është në favor të saj është e keqe. Në fakt është koncept i zotit Rama. Në favor të Partisë Socialiste në këtë. Po Partia Socialiste kërkon patjetër që mandatet të lëvizin në një formë caktuar sepse ajo e kërkon në atë formë.
si ashtu, formula është formulë dhe zbatohet është kokfort. Ashtu formula si... kokfort ishte ajo që nuk kërkonin, që nuk donin Partia Socialiste dhe anëtarët e saj në Komisionin Qendror Zgjedhje. Zbatimi çonte në ikjen e një mandati nga Korça dhe një mandati nga Berati. Ata nuk e pranuan këtë gjë, e bllokuan dhe bën që Komisioni Qendror Zgjedhje me vendim të rrëzonte propozimin. Kishin 30 ditë kohë për të drejtuar kolegjin zgjedhor. Nuk e bën. Nuk e bën. As ata. Neve nuk e bëm, sa është çështje gjithsekush konsideron çfarë është në interesin e çdo subjekti për bërë një ankim, një ankim kolegjin zgjedhor. Ata nuk e konsideruan të nevojshme për ta bërë dhe tashmë ai vendim është në fuqi. Komisioni Qendror Zgjedhjeve ka detyrimin që mbasi ka mbyllur procedurat të njoftoj kuvendin në mënyrë që nga ai moment deri me datën 7 mars mos gaboj, kuvendi të fillojë dhe të marrë vendim. Kuvendi është sovran. Po ka këtë njoftimi edhe ndarjen e mandateve të 2009-s. Në fakt janë dy shpretë shkelje kushtetutës sepse nuk respekton. Unë ftoj zotin Gjinuri që të lexojë me kujdes edhe kushtetutën e kodit zgjedhor. Me sa duket nuk e ka lexuar me kujdes. E thash, blokimi nuk është as nocion, as veprim juridik. Ata këtë kanë bërë dhe kjo është shkelje kushtetutës dhe kodit zgjedhor. Komisioni Qendror Zgjedhjeve ka çuar vetëm një informacion në dhe ka për detyrë. Pse ka bashkangjitur atëherë dhe ndarjen në mandatet? Në fakt në shkres ka përshkruar dhe çka ndodhur dhe çë vendim ka marrë. Pra ka çuar dy vendime ka Komisioni Qendror Zgjedhjeve deri më sot. Nuk ka vendim megjithëse është i pamarrë në Komisionin. Është kolegji zgjedhor i cili e ka përfundimisht e ka konsakruar këtë pikë. Okej. Okay. Në rastin e ZAZ-ve, e rrëzoi pretendimin e Partisë Socialiste që pretendonte që nuk kishte vendim. I tha, jo, ky është vendim, por nuk ka prodhuar efekte, sepse nuk ka marrë votat. Por akti në vetvete ekziston, Komisioni Qendror Zgjedhjeve e ka ushtruar kompetencën. Në fakt, socialistët pretendojnë të kundërtën që nuk është ushtruar kompetenca e Komisionit Qendror Zgjedhjeve. Dhe për çfarë na duhet kjo zëra? Nëse partia, nëse Partia Socialiste nuk pranon instanca që përcakton ligji, atëherë duhet ta gjejë diku tjetër këtë histori, por kodi i thotë maksimumin kolegj zgjedhor mund të shkosh. Mbasi mbyllet, siç është në këtë rast, jo, ajo është gjë tjetër, nuk i drejtohesh kuvendit. Në këtë moment kuvendi ka marrë në dorë kompetencën e vet. Nga ky moment deri me 7 mars, kuvendi duhet kryer procedurat e tij, se si dhe çdo vendos, këtë nuk mund ta them unë, është sovranitet i plot dhe mençuri e plot, shumë i thjeshtë. Thjesht. Po ekziston një problem i mungesës barazisë përfaqësimit në rast se kuvendi vendos me mandatet e 2009-s. Dhe ende qëndrojnë skepticizmat e Partisë Socialiste në këtë histori. Ekziston rreziku që të ndaj mandate jo të drejta të përfaqësuara sipas qarqeve? Kuvendi është unë nuk mund të them sot ç'do të bëj kuvendi. Kuvendi ka mundësinë ka të gjithë informacionin për ta gjykuar në substancë çështjen. Mund ta gjykojë në substancë. E vetmja detyrë që ka Komisioni Qendror Zgjedhjeve është bëj për llogaritjet. Okej. Okay. Mund ta kishin parashikuar ndryshe. Në vitin 2008 kur e shkruam këtë dispozit, i thjesht deshëm të hiqnim kuvendit barrën për të bërë administrata e kuvendit për llogaritjet. Ja lam Komisionin Qendror Zgjedhje, sepse në aparencë është një organ i cili jo vetëm është i mësuar me këto lloj formulash zgjedhore, sepse edhe në këtë rast ne përdorim një nga formulat zgjedhore të mirë njohura në botë. Pra i kemi dhënë vetëm një punë shumë thjeshtë për llogaritje. Mbyllet këtu fillon e drejta e kuvendit. Është ai që do të gjykojë se kush mbi bazë gjithë informacionit që ka se çfarë do të jenë ndarje, çfarë do të jenë mandatet për zgjedhjet e vitit 2013. Unë nuk mund të them asgjë. Parlamenti ka marrë informacionin e nevojshëm, e di që ka një vendim të fundit, vendimi numër 15 i vitit i 23 nëntorit 2012, që ka nuk ka prodhuar efekt dhe ekziston edhe një vendim tjetër, i cili është nga viti 2009 që ka bërë ndarjen e mandateve. Kuvendi e di ka mençurinë për ta gjykuar dhe për të marrë një vendim për ta përmbyllur këtë çështje. Por kjo këtu është mbyllur puna e Komisionit Qendror Zgjedhjeve. Nuk kam Komisionin Qendror Zgjedhjeve të drejtë, të dhënat nuk mund të ndryshojnë më. Është çështje e instabiliteti jo vetëm të marrëdhënies të procesit zgjedhor, por edhe që të gjithë duhet të dinë subjektet zgjedhore që po bëhen gati. Pra parti politike, kandidat, pavarur, opinioni publik, pra kushdo duhet të dijë se çfarë kush do të jetë përfaqësimi në Shqipëri. Nuk mundet kjo të ndryshojë praq kosa i Leverdis, në momentin kur i Leverdis Partia Socialiste aty ta vendos vizën dhe thotë këtu e dua unë, do ta bëjmë ndarjen në këtë formë. Partia Socialiste e ka bërë këtë gjë. E ka bërë në vitin 2001 me të dhëna të masakruara zgjedhore të listave zgjedhëse vitit 2000.
me një disproporcion përfaqësimit frikshëm, ku shkonte përfaqësimi në një zonë zgjedhore në -20%, ndërkohë që maksimumi ishte -5% nga mesatarja në jugun e Partisë Socialiste. Po Partia Socialiste, ideja që po nisemi me këmbën e gabuar. Në fakt, po ta shohim, kjo është diçka e përsëritur. Sa kohë është zoti Rama në kryet asaj partie? Bllokoi pothuajse zgjedhjet, madje shtyu zgjedhjet e vitit 2007, nga data 20 janar në datën 18-19 shkurt tati viti, duke urdhëruar kryetarët e komunave të bashkive të bënin një vepër penale, të bllokonin hartimin e listave zgjedhëse. Megjithatë e bëri këtë. E ndezi zjarr periudhën para zgjedhjeve të vitit 2009 edhe për çështjen e kartave të identitetit, edhe pse në kohë rekord u bën 1.4 milion karta identiteti dhe çdo gjë kishte qenë konsensuale. Të njëjtën gjë u përpoj të bënte, po për fat ishin miratuar aktet në ligjor për vitin 2011. Unë mund t'ju garantoj, kodi zgjedhor garanton që nuk ka asnjë moment bllokimi. Janë të gjitha instrumentat sot kodit që zgjedhjet të zhvillohen dhe të mos trembemi. Shumica akteve deri më sot është me shumicë të thjesht, janë miratuar, do ketë akte tjera, jam i sigurt dhe akte tjera me shumicë cilësuar, siç ka pasur që janë miratuar, do të miratohen me 7 votat, por është barra e Partisë Socialiste që mos keq përdor një instrument besimi. Dua ta theksoj ose me Odiri dhe Komisioni Venecias në mënyrë shumë të fort, në vitin 2004 dhe në 2007 në opinioni përbashkët, kanë kërkuar heqen e plot të shumicave cilësuar në kodit zgjedhor. Partia Socialiste, zoti Gjiknuri, në të dyja reformat e fundit, kanë refuzuar, a ishte përfaqësuesi, nuk ishte tagri ti, kanë refuzuar heqen, ne kemi pranuar që ta mbajmë partitën besim. Po është e qartë, me Partinë Socialiste nuk çdo gjë që nuk është ose që i shkakton që ata perceptojnë me frikë, shkon drejt blokimit. Është fjala juaj kundrejt tyres. Zoti Bashkë, ajo që më falni, vetëm një diçka duhet. Ky është reagim i cili bazohet tek frika e dukshme për humbjen e zgjedhjeve 2013. Në fakt, Partia Socialiste pretendon të kundërtën. Antari i kryesisë së Partisë Socialiste, zoti Pandeli Majko nga Koça, ka bërë një apel lidhur me punën e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve që është politizuar. Gjëra të çuditshme në fakt ku politika bën një akuzë kur vetë kodi zgjedhore ka parashikuar funksionimin bipartizan dhe propozim forcave politike të antarëve të komisionit. Gjithsesi ndjekim deklaratën e zotit Majko sepse kam një pyetje të fundit për ju zoti Bulek Bashi. Duke e komentuar konfliktet e fundit në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, antari i Kryesisë Socialiste Pandeli Majko i kërkon Partisë Demokratike që të zhvishet nga logjika se pushteti duhet mbajtur me çdo kusht. Unë nuk mendoj se gjërat duhen parë të nominalizuara te Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Mendoj se procesi që ka filluar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve duhet parë si pjesa asaj që ka ndodhur gjithmonë, do të thotë që është reflektimi politikës, sidomos i pushtetit. Mendoj se Partia Demokratike duhet të zhvishet nga logjika se pushteti mund të mbahet me çdo kusht, apo manipulim. Janë gjëra të cilat janë të mbyllura nga pikpamja ligjore dhe nuk ka pse të krijohen apo të bëhen shpikje për të krijuar pastaj histori të cilave nuk do të dihet fundi. Partia Socialiste duket e vendosur për të mos votuar tre ligjet e integrimit pa u zgjidhur çështja e qarkut të fierit. Peticionin që kërkon Partia Socialiste të votojë këto ligje, Majko e komenton si të gabuar. Intelektuali është numër njëjës, nuk është numër shumës. Do të thotë që mendoj se është e gabuar ideja se numri shumës mund të imponohet politikës. Unë të duhet të thyë i kërkon, aq më tepër nga qyteti kulturës, që është Korçë. Por mendoj se këto gjëra nuk mund të zgjidhen me logjikën e tufës. Majko ka ftuar për bashkëpunim të gjitha forcat politike që sipas tij e ndjejnë veten opozitar. Qëndrimin e LSI-s e ka komentuar si refuzimi një partie që sot është në pushtet. Duke lënë më njëherë pjesën politike të koalicioneve, zoti Bulek Bashi, akuza kaq të forta ndaj Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për çështjen e fjalës, sidomos sepse kolegji zgjedhor e tha vetëm për zonat e administrimit zgjedhor, sa dëmtojnë procesin e vetvete dhe ku do ta krijojë besimin publiku shqiptar që nesër do të jetë votues. Barra i bie partive politike që t'ia krijojnë besimin opinionit publik. Po aq zotit Majko kur bën deklarata, zoti Rama, zoti Qnuri dhe kujdo tjetër. Kemi një kod të miratuar me konsensus, e thash është shumë i detajuar, ka pak nevojë për akte që të ndryshohen për në mënyrë që të reflektohen ndryshimet. E përjedhoi, kemi dhe një administrat Komisionit Qendror të Zgjedhjeve që tashmë ka eksperiencë dhe është në gjendje të bëjë të gjitha propozimet e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. E thash që shumica akteve janë miratuar, pra ne nuk duhet të kemi frikë për kompetencë, vetëm duhet ta lëmë Komisionin Qendror të Zgjedhjeve të bëjë detyrën e tij. Nëse e mbarsim, nëse Partia Socialiste mbars situatën me pretendime të tilla, nuk ndryshon cilësinë e përgatitjeve.
Kjo është e pamundur, unë e thash, ekzistojnë të gjitha instrumentat për të zhbllokuar situatën në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Por është vetëm dëmi që i shkaktojnë një percepcioni, i cili gjithsesi vlerën e ka për një fazë caktuar. Dita e zgjedhjeve është dita më e rëndësishme e zgjedhjeve dhe numërimi i votave. Kemi bërë çmos që çdo gjë të jetë në cilësinë më të lartë për të arritur standardet më të larta. Nga ligji, nga pikpamja e ligjit. Po, po atëherë ligji nuk lë shumë hapësirë për për bllokim, e përjedhoi pak shanse kanë qëllimet e Partisë Socialiste për të bllokuar periudhën parazgjedhore dhe eventualisht periudhën zgjedhore. Sigurisht i intereson në funksion të asaj humbje që ata po presin dhe që i shtyn të bëjnë të lloj reagimi, atyre i intereson ta bëjnë sa më shumë pis procesin parazgjedhor dhe qoftë ditën e zgjedhjeve, por në fakt kjo është e pamundur. Ajo që unë do të nënvizoja me shqetësim është presioni politik që po bëhet mbi administratën e KQZ-s nga ana e profesorëve të Partisë Socialiste në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, qoftë nga jashtë. Administrata duhet të punoj, pra, si që thash, në mënyrë të lirë nga çdo lloj presioni. As me pushtime sallet Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, as me rrethimet Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, as me denigrime dhe sulme verbale nga individ brenda komisionit apo jashtë, nuk ndryshojnë rrjedhën e procesit. Por nga ana tjetër, KQZ-ja do të funksionojë gjithmonë shumë më mirë qoftë është e lirë nga gjitha këto. Në fakt e dim që gjitha këto i ka bërë Partia Socialiste në vitet e fundit. Partia Demokratike nuk bën gjithë këtë. Unë kam besim që gjithsesi administrata do të vazhdojë punën e saj pavarësisht këtyre presioneve dhe KQZ-ja gjithsesi do të marrë vendimet e nevojshme. Ju garantoj që me datën 23 qershor Shqipëria do të jetë përpara një procesi të mirë përgatitur zgjedhor. Çdo tentativë e Partisë Socialiste do të bjerë dhe nuk do të ketë shansë. Për të rikthyer, sistemi e kërkon vullnetin e dyfishtë, kështu që kjo garanci mund të jepet vetëm nga njëra palë. Në fakt mua këtu më shqetëson, jo më shqetëson, më mirë të themi dua ta sjell në vëmendje të opinionit publik diçka që është vërtet për të shqetësuar në mënyrë që të ketë presion më tej mbi Partinë Socialiste që kjo të adresohet më vonë. Rekomandimet e vazhdueshme, përveç rekomandimit të parë të Odirit, që është i vjetër sa mbajmend i vullnetit politik, rekomandimet gjithmonë më të forta në lidhje me profesionalizimin dhe pavarësinë e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Propozimet tona ishin shumë të forta për profesionalizim dhe pavarësinë të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe më poshtë. Dhe për këtë, bashkë me ose me Odirin, Komisioni Reformës Zgjedhore bëri një tryez ku shqyrtuan opsionet nga më të ndryshmet. Ajo që i habitit të tërë ishte qëndrimi i Partisë Socialiste që pavarësisht dhe përkundër rekomandimeve të Odirit sa jo neve nuk pranojmë që administrata të jetë e pavarur, administrata zgjedhore dhe komisionet të jetë e pavarur dhe depolitizuar, kërkojmë që të vazhdoj përfaqësimi politik në të gjitha nivellet e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Sigurisht për hir të konsensusit neve nuk kemi si të mos ta pranojmë një gjë të tillë. E përidhoj dukshëm, Partia Socialiste nuk ka pjekurin për të arritur në këtë fazë dhe të pranoj rekomandimet e ndërkombëtarve që a thonë Shqipërisë prej vitesh. Në fakt, si recetën për shpëtuar. Në fakt, Blubashi, kur je në qeveri, do shtë ashme letë, një opozit ka nevoj për garancit dyfishtë. Partia Demokratike, në vitin 2003, propozoj, edhe pse e dormuar nga proceset e më pashme të listave zjazve, ishte ajo ekspertës saj që propozuan në vitin 2003, unë kam qenë në një karrige mjaft më komode, të ekspertit një organizatë ndërkombëtare në atë kohë, propozoi që listat e zgjedhjeve, të cilat kishin qenë një tmerr i vërtet në kurrizë të Partisë Demokratike, të bëheshin jo më nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, por nga pushteti vendor. Një pjesë e madhe ishte në duart e Partisë Socialiste. Pra ishte një moment besimi i madh që Partia Demokratike ipte, por nuk e ipte Partia Socialiste, e ipte administratës shtetërore, sepse me rregulla të mirë përcaktuara askush nuk është në gjendje të bëjë veprime. Ne sot jemi akoma më larg, kemi një regjistër kombëtar gjendje civile që është perfekt. Dhash një shembull. Pra, në momentin kur neve kemi rregulla të qarta dhe vëm profesionistë që të kryejnë detyrë dhe mbi të pastaj të vëzhgojmë të gjithë neve, jam i sigurt që një administratë profesionale zgjedhore do t'i japi një produkt të jashtëzakonshëm. Sigurisht, ajo që ne sugjeruam nuk ishte që administratat kthehesh brenda ditës të bëhesh profesionale dhe jo politike. Por të fillosh të hidhesh tharmi i parë, krijosh një shtyllë kurrizore
e pavarur në mënyrë që dal ngadal këtë tashtrinim duke krijuar besimin dal ngadal. Partia Socialiste këtë e vrau që në fillim. Me sa shoh ende nuk është gjetur ilaçi pavarësisht sofistikimit të kodit zgjedhor për të zgjidhur çështjen e krizës besimit midis palëve. Zoti Bylukbash, unë ju falenderoj që ishit në studion e ABC News për një sqarim teknik në këtë rast të momentit se kush bllokuar Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Do të kemi rast për të folur përpara janë zgjedhjet e 2013-s. Punë të mbar. Isha me zotin Oert Bylukbashi, drejtorin e kabinetit kryeministrit të vendit, një herëzi ekspert i Partisë Demokratike për çështjet zgjedhore, për të diskutuar për punën e administratës zgjedhore në përgatitjen e infrastrukturës për zgjedhjet e përgjithshme parlamentare të 2013-s. Ne siklin do të shkojmë në tjetër hapësirë informative.